Lindë pyetje, çfarë do ndodhë në datë 30 qeshar? Unë nuk e kam idejnë, askush në të vërtet nuk e ka idejnë. Demokratët ka marë vendimin, demokratët dhe përgjithsisht opozita, ka marë vendimin për të bojkotuar këto zgjedhje, dhe ata nuk do të marrin pjesë në zgjedhje. Normalisht shumë njerëzve, sidomos socialistëve, u ka qefi që vendimi i demokratëve dhe i opozitës për të mos marrë pjesë në zgjedhje, të jetë thjesht vendim për të mos marrë pjesë në zgjedhje dhe o vendim për të prishur zgjedhjet. E më jetë këtë, ne nuk e dim. Unë kam bindjen që zgjedhjet tani do bëhen, sepse është marrë edhe konfirmimi i partnerëve ndërkombëtar, atë cilët janë arbitri i vetëm i besueshëm në këtë vend sot për sot. Nuk janë i besueshëm njësoj për dy apalet, apo për gjitha apalet, por si dhe qoftë aktor më të besueshëm se sa ndërkombëtarët sot, në Shqipërinë, ditëve sot me nuk ka. Pra, zgjedhjet do të mbahen. Mendoj që do të ketë incidente të këtu, kjo është një parashikim që unë bëj, por nuk do të ketë blokim të zgjedhjeve. Unë mendoj që Partia Demokratike dhe opozita është një situatë shumë të vështirë, është në kurthin e dy vendimeve që këta njerëz kanë marrë vetë, vendimi i parë për djegjen e mandatëve dhe vendimi i dytë për bojkotimin e zgjedhjeve lokale. Nëse do të tentohet të prishen zgjedhjet, unë kam përshtypjen që horizonti i Partisë Demokratike fillon edhe mbyllet derisa mbyllet fare, nëse do prishen zgjedhjet. Lajmi që ka dalë, sipas cilit Partisë Demokratike i kanë ardhur sinjale apo janë bërë telefonata nga partnerët ndryshëm ndërkombëtar, që janë edhe shumë të rëndësishëm, dhe u është thënë që të mos guxojnë të prishin zgjedhjet, unë nuk besoj se është një legjendë. Është një gjë e vërtetë, është shumë e besueshme që të jetë kështu. Dhe përsërisht, nëse PD-ja dhe opozita tentojnë të prishin zgjedhjet, bëjnë përpjekje konkrete për të prishur zgjedhjet, në këtë rrethan unë mendoj që ata kanë prishur vetveten, i kanë mbyllur përsërisht termin që përdora, horizontin vetvetes. Por edhe në qoftë nuk i prishin zgjedhjet, unë kam përshtypjen që opozita është një situatë shumë të vështirë, po njësoj. Dhe përsërisht, është peng i vendimeve që janë marrë. Demokratët gjatë gjithë kohës kanë jetuar me idenë që djegje mandateve do sensibilizonte opinionin ndërkombëtar dhe do bënte shumë zëra ndërkombëtare që dilin në favor të opozitës. Asnjë zë nuk ka dalë, kanë kaluar disa muaj. Asnjë zë ndërkombëtar nuk është në favor të djegjes mandateve. Përkundërzi, Komiteti Ndërkombëtar në Korë e ka dënuar djegjen e mandateve. Demokratët gjithashtu kanë pritur që djegja e mandateve dhe vendimi për të bojkotuar zgjedhjet lokale të shoqërohej me një lloj solidariteti në Shqipëri, në masën e shoqërisë shqiptare. Por solidariteti ka ngelur i natyrës politike dhe partijake. Janë vetëm demokratët dhe LSI-stët që janë solidarizuar me vendimin e partive të tyre për të mos marrë pjesë në zgjedhje. Në këto rrethana, ata kanë besuar që bojkotimi i zgjedhjeve dhe djegja e mandateve do bënin të mundur që zgjedhjet mos mbaheshin. Por nëse zgjedhjet mbahen dhe nëse njësit vendohet të gjithë Shqipërisë bie në kontrollin e socialistëve që të gjitha bashkitë. Atëherë të demokratët u mendojnë që ka për të pasur një zhgënjim të madh. U mendojnë që atyre do të dalin narkoza dhe do të ngrenë zërin e tyre kundër Lulzim Bashës që i futi në këtë aventurë. Në këtë, le themi, edhe nëse nuk e quajmë aventurë, mund t'i vëmë një emër tjetër, por është një ndërmarrje e cila nuk solli frute dhe e cila rrezikon të ardhmen dhe avenirin e Partisë Demokratike dhe të LSI-së. Dhe duke qenë se rrezikon të ardhmen e këtyre partive, rrezikon edhe të ardhmen e shumë njerëzve, rrezikon me mira karriera demokratësh dhe LSI-sësh, të cilat janë projektuar mbi bazën e lojalitetit të tyre me partit e tyre. Tani, në datë 30 qeshor, përveç një dhune sporadike që mund verifikohet tek tuk, unë mendoj që do verifikohet edhe një gjë tjetër që më duket e rëndësishme. Do të ketë një pjesëmarrje shumë të ulët në zgjedhje. Demokratët e dim që nuk do votojnë, socialistët e dim që nuk kanë në një arsye shumë të rëndësishme dhe esenciale për të votuar, sepse fitoren e kanë në xhep. Dhe në këtë kuptim, pjesëmarrja do të jetë katastrofikisht e ulët.
Unë mendoj që nëse do të jenë në votime më shumë se 20% e shqiptarëve, kjo do të ishte kulmi i suksesit. Por nuk besoj se kanë për të shkuar 20%. E megjithatë, nuk është se kanë ndonjë shifër të caktuar që legjitimon, si thuash, që bën legjitime zgjedhjet. Mund të jetë edhe më pak se 20%, mund të jetë edhe 20 veta. Kushtetuta nuk thot gjë. Pra zgjedhjet do të jenë legjitime nëse do të njihen nga partnerët ndërkombëtar dhe gjithasat janë që do të njihen. Kjo është ajo që unë parashikoj të ndodhë në datë 30 qershor. Nuk do të ndodhin gjëra të rënda, nuk do të ndodhin gjëra të frikshme, nuk do të ndodhin gjëra të rrezikshme, por zgjedhjet sidoqoftë do të jenë një karikaturë elektorale, do të jenë një karikaturë e zgjedhjeve normale, të cilat do të japin një produkt i cili megjithatë do të jetë legjitim. Ky ishte monologu që unë do të mbaja për sonte. Dhe tani e fillojmë.